Horoskopi ditor. Dashi. Sentimentalizmat në çift do të jenë të shumta, por xhelozia do të jetë më e madhe se zakonisht dhe rrezikon të shkaktojë dëme të mëdha. Bëni shumë kujdes me ato që do të thoni. Beqarët edhe vetëm me një shikim do të tërheqin vëmendjen e seksit të kundërt. Do të filloni betejë pak të vështira, por me sukses. Nëse shpenzoni paratë që keni në xhep, do të rrezikojeni nga fortuna në planin financiar. Demi. Fal ndikimit të planetëve, jeta juaj në çift sot do të rrethohet nga problemet dhe ndryshimet e humorit. Gjithsesi yjet do t'ju ndihmojnë që në mbrëmje të reflektoni më mirë. Nga ana tjetër, mjedisi yjor parashikon një ditë intensive për beqarët. Do të jeni sensual dhe sentimental. Ditë e përshtatshme për të kryer operacione financiare interesante. Do e keni të qartë strategjinë drejt rritjes së buxhetit. Binjakët. Të frymëzuar nga yjet, ju do e rregulloni sjelljen e kohëve të fundit vetëm e vetëm për të vendosur harmoni në çift. Sensin e debateve dhe konflikteve do e zër bashkëpunimi dhe dialogu. Përfitoni. Beqarët do të kenë një ditë jashtëzakonisht romantike. Pritet një lidhje serioze dhe e bukur. Financat do të jenë goxha të mira dhe do të vazhdojnë të rriten nëse nuk shpenzoni me sy mbyllur. Gaforia. Në përgjithësi, marrëdhënia me partnerin do të jetë e mirë sot. Mundohuni të jeni sa më objektiv që të mos keni asnjë mosmarrveshje. Ju mundeni. Beqarët do të shpenzojnë jashtëzakonisht për veshje në mënyrë që të bie në sy. Fatkeqësisht, mundi do t'ju ikë kot. Tregojeni mirësinë që keni në shpirt herë tjetër dhe dilni të fituar. Situata financiare nuk do të ketë probleme të mëdha. Qetësohuni. Luani. Në vend që të luani si macja me miun me atë që keni në krah, qetësohuni dhe diskutoni. Një pjesë e çifteve do t'i besojnë më tepër partnerit dhe nuk do të lejojnë tensionin të bëhet pjesë e tyre. Beqarët do të vazhdojnë edhe sot të kenë këtë status. Nëse nuk e hiqni turpin, kjo situatë nuk ka për të ndryshuar. Buxheti do të jetë stabilizuar, por për çdo shpenzim mendohuni mirë përpara se ta bëni. Virgjëresha. Ju çifte duhet të përgatiteni sot të shihoni momente të mrekullueshme të cilat do jenë dhurat nga yjet. Do e forconi më tepër bashkëpunimin dhe besimin tek njëri tjetri. Edhe beqarët do të mund të kenë përvoja të këndshme, të cilat shumë shpejt mund të kthehen në dashuri të vërteta. Fati do të jetë në anën tuaj në planin financiar, por ju do të keni tendencë të bëni shpenzime maramëndse. Bëni kujdes. Peshorja. Nëse keni kohë që jeni në një lidhje, nuk do të tundoheni fare nga aventurat, por do t'i kushtoni gjithë kohën e dur atij që keni në krah. Do t'i jepni dhe do të merrni mjaft kënaqësi sot. Beqarët do të kenë flirte dhe emocione, por ende nuk do ta gjejnë princin e tyre të kaltër. Largoni sa të mundni dëshirën e shfrenuar për të bërë shpenzime në mënyrë që situata financiare të mos ketë probleme. Akrepi. Beqar. Yjet sot do t'ju japin mundësi të shumta për të takuar personin e duhur. Qëndroni të vëmendshëm dhe bëjni sy të katër. Pasioni do të rritet në jetën sentimentale të çifteve. Planetët do t'ju mbrojnë nga çdo problem dhe konflikt. Jetojeni qetësisht këtë ditë pa menduar çfarë do të ndodhë nesër. Në planin financiar nuk do të ketë ndryshime të mëdha të situatës që është krijuar. Shigjetari. Në influencën e planetëve, ju do të jeni shumë të qetë në jetën tuaj sentimentale dhe sharmi nuk do t'ju mungoj. Ju beqar, duhet të jeni më të rezervuar dhe të mos hapeni shumë me personat që sapo do të takoni. Mbani distanca derisa t'i njihni ata më mirë. Planetët do t'ju bëjnë të merreni më seriozisht me menaxhimin e financave. Do e stabilizoni buxhetin dhe do të ndiheni më të qetë. Bricjapi. Në parim, kjo ditë do të jetë e qetë për të dashuruarit. Nga ana tjetër duhet të jeni tepër të kujdesshëm me planetët, që mund t'ju bëjnë më kritik se sa duhet. Gjithçka mund të shkojë në disfavorin tuaj, por nuk u tregua të vëmendshëm. Sensual dhe charmant, ju beqar do të keni gjithçka për të bërë për vete ato që doni. Situatë e shkëlqyer financiare. Përfitoni sa të mundni. Ujori.
Jeta sentimentale të çifteve nuk do të jetë shumë e qetë dhe do të ketë keq kuptime të shumta me partnerin. Gjithsesi, yjet do t'u japin mbështetjen e tyre në mënyrë që situata të qartësohet sa më shpejt. Beqarët duhet të tregohen më të hapur ndaj takimeve me seksin tjetër, që të gjejnë dashurinë. Ka mundësi që të keni rritje të papritur të financave dhe situata të përmirësohet ndjeshëm. Peshqit. Jeta juaj në çift mund të kalojë një ditë delikate sot, të mbushur me konflikte edhe debate. Mundohuni të qetësoni veten sepse situata mund të përkeqësohet më shumë nga sa ju mendoni. Një takim ka mundësi të vijë për beqarët. Hidhini hapat një nga një, mos u nxitoni, në mënyrë që të përjetoni më shumë kënaqësi. Tregoni maturi me financat dhe nuk do të keni asnjë problem me to.